Kryetaria e Kuvendit dhe njëkohësisht nën kryetaria e Partisë Demokratike Jozefina Topalli zhvilloi një takim elektoral me mbështetës e simpatizantës e djathës në qytetin e Laçit. Nën Logën Shqipëria po ndryshon, kryeparlamentarja Topalli u drejtuan nënave, duke i bërë thirrje të bashkohen në votën e tyre për Shqipërinë Europiane. Nëna gjithmonë nuk ka menduar se është planeti blu. Është blu si që shoh këtë shesh sot këtu, është blu si shoh të gjitha sheshet e Shqipërisë. 28 qëshori, unë e di se jo e bani, shkoni dërë në dërë, rrugës rrugës, në hyrjet palatëve, e katër palatëve, të fshati, të kumëshia, të kushërini, të njërë si u besoj, të një të tuaja, të bolë, hajde qëka të votoj, do votoj Shqipërinë Europiane, do votoj Shqipërinë që rritë, do votoj Shqipërinë që zhvillohet, do votoj Shqipërinë e kërë majzën e tëja, të fmive të. Si pas Topallit, 28 qërshori do tjetë dita kur të gjithë shqiptarët do të votojnë për ndryshimin e nisur tashmë.